rubrikën me qikat. Qika, po menoni që rastet e ngacmimeve seksuale nuk kanë hapësirë mjaftueshme për me u fol, edhe nuk raportohen ashta shumë. Tani, për të folur nuk është që nuk flita, se sa ndodh diçka, do më themi njerë bëtë bujë në rrjetet e sociale. Pastaj për raportimi normal që varet edhe nga rrethana, se si ka ndodhur, do më thëmë, kush është ato the power dynamics kur e thojnë se nëse për fuqia e kujt kushdo që e ka bën ngacmimin ose është i rëndësishëm flitet, po nëse nuk është, por që ndonjëherë është pikë edhe me dy presa në një farë mënyrë, se nëse është ndonjë person shumë i fuqishëm ose që ka ndonjë pozitë lart, sikur edhe kanë frikë sa thonë jo, po pritesh se un po e kërcënova, po e denoncova këtë, mund të marr kërcënime gjëra të tilla. Unë mendoj ndryshe, unë mendoj që nuk flitën shumë ngacmimet seksuale që ndodhin te na. Edhe unë mendoj që nuk flitën. Shumë pak raste edhe na shak kemi ujt me pa edhe arsyen pse nuk flitën atë shumë, pse nuk dalin jo vetë femnat, se ngacmimet seksuale mundet me ndodhë edhe te djam, po djam nuk i flasin këto heq do me thonë. Amo edhe te femna ndodhin shumë a shumë, se shumë rrallë që otë një femën me folë edhe me tërgum ka ndodhë që kjo, edhe kemi mujt me pa pse, se me njëherë krejt mendimet, komente në rrjete sociale janë, sens të ka bo, që ka po delë po të kështu, ti i sha, ti ju thonë, ke dalë në atë qëtë. Ke dalë kështu, e ke lype, ke ku mos me ngucë ma ne, që shke dalë. Po rrenë. Po fakti ma i që më dha mu mas shumë të është nga ngacmimi seksuale në shkolla me të po. Nuk është që është jetuan asë një una për nga ngacmimi seksuale tjera. Në shkolla është diçka që e kësha ndalu në fakt krejt nga cimin seksuale, e kësha ndalu rrepsesht, ama fakti që në shkolla dhe që tash këgja shumë po ka nga cimin seksuale në shkolla, edhe veç e të me shpan. Qa po menoni, a e dini nga i rast në që keni ndëgju ose nga i shkoll t'jujën që ka ndodhë ndë një nga cimin seksuale dhe qka? Ka qenë, për shumë, ka pasu gjithmon qofte dhe në për gjimnast pak të me qam kanë të reguar shëshërnia, që ka qenë gjithmon për shumë një ose dy profesore që teknikisht ka pasur ta shëtheme që shiko se sillet në këtë mënyrë me studentët, bën këto, bën ato, për shkak të rrugëse. Po, për shkak nuk është që ka pas domethënë diçka konkrete, faktuale, të paktën në grupin e dëshmuar, okay. Po, nuk është që ka pasur diçka, po unë prapë jam me atë shprehje në raste të tilla, ne kemi një shprehje ku ka zë, nuk është pa gjë. Okay. Do të thotë, pra që sa diçka po përflitet, domethënë që njerëzit nuk është janë duke folur kohë. Po, pa lidhje, po dam. Edhe siç e kemi parë me këtë rastin në fund që është bërë bujë nëpër rrjetet sociale, që janë edhe komente nga një ran edhe nuk siç e përmendëm edhe në fillim, në disa raste mbas edhe nuk raportohen për shkakun që thonë, jo po se vet ke dashte, jo po gjëra të tilla. Po da. Për në shkolla unë e di që kam dëgju kështu prej shoqinis, që për shembull ka qenë, haj të pojmë një profesor që e ka jatë najlon të qëpare do, edhe ta shaj ka qenë shumë i ofert me studente, ma shumë se sa që duhet me qenë i ofert, edhe për shembol përveç që nuk është raportu prej studenteve, ato e kanë përdorë në avantajin e tyne, do me thonë edhe ato e di, do me thonë sigur të saktësisht edhe për këmë vëtë ljarë i një studentet e një profesorin, ku edhe ato e në afru me profesorin ma shumë, jo ta qëhet një notë matë nëllë, jo nuk pyt, jo na i satë. Sa të e thoja, në fakt, për këtë rast, do me thonë për diçka të tilë, besoj se cila prej nesh ka dëgjuar në mos nga shoqet vjeta nga ndo një person të tërë që shiko se hajde po cilën pak shtu me profesorin që të më bëndu një notë më të mirë, gjëra tila, edhe besoj edhe kjo do me thonë ndikon negativisht, sepse teknikisht pastaj bëhet ajo që hajde përfusim të gjitha në një thes, edhe për shumë dëlezëm, neve për shumë dëlhajde edhe të një kemi fare sunim me u marrë me një profesor në atë mënyrë, por që profesori pastaj thot, hajtë më sërstil kjo tjetra kështu, edhe kjo një që më pishëm edhe me këtë të bytë një të një. Po tani, jo për ta justifikuar këtë si gjë, po në një farë mënyra,
offline, dhe nuk kanë fajë se tani në momentin që keni një përshindje të madhe të studenteve femra. Okej, përshindje mbase të madhe jo. S'ka fajë. Okej. Okej, okej. Okej. Tani në momentin që po ikë një pjesë të madhe të studenteve femra, të cilat thonë, hajde unë po flirtoj me profesore, që të marr një notë më të mirë, atëherë është ajo që teknikisht edhe sot në një farë mënyrë se shkrim një si tip sistemi i tillë që shiko tani se unë jam profesor, hajde tani se kjo po ma varë mu, kjo po do notë më të mirë e gjëra tilla, edhe normalisht që kur i thojnë digjet i një më thate. E kemi një tjetër shprehje, nuk e di çfarë paska ka sot me këto shprehje. Por që ama nga ana tjetër është edhe pjesa prapë kthehemi te power dynamics, te dinamika, do të thonë se normalisht gjithmonë do jetë profesori në këtë rast do jetë gjithmonë në një pozitë më të lartë se sa studenti e cila teknikisht varet. Kështu që gjithmonë ekziston një farë mundësie manipulimi e gjës, manipulimi e situatës nga të dyja palët. Por që për ripërsërisë edhe një herë, në rast të për shembull që përflitet që shikon se ky profesor ka ngacmuar, ka bërë etj, gjithmonë ajo që ku ka zënë nuk është pa gjë dhe unë është ajo shpreh zakonisht është innocent till proven guilty, po në raste të tilla është guilty till proven innocent. Edhe unë mendoj njëjtë, që në rastet kur bën një denoncim për ndaj ngacmim seksual, duhet gjithmonë me qenë e pa fajshme, a e femna, ose a i personin fjallë, i fajshëm, dheri sa mundet më vërtëtu e kondërta. Duhet me ju besu, kur rastet denoncojnë po. Pra ngacmim seksual e ka shumë, me një hullum temën që e këmë lexu para disa ditëve, që tash më kujtu, që thojke që në çdo shkollë, jo që ka ngacmime seksuale, apo se cila shkollë ka pas të pak të nka një përdhunim e ka. E që këtë fakt më ka që ditë te për, se ishtë ama në hullum temë ashtu i studium. Përdhunim prej profesorave? Përdhunim, po. Po tash në këtë rast, që do ashtë ame lidhë, ngacmime seksuale, që the ti ashtu ajo dinamika e fuqis, bon raste shumë andvaja ku për shumë profesori ose mësuse nga të mën fmin, këtë ras fmin, anë zonë, se na studenta, na s'ka lidhe so e rritë nërë nga cimim seksual, në vetëm nga cimim seksual. Unë e kom një rast e një vajzë e cilja e ka ndru shkollën, është detyru me ndru shkollën, për shkak që profesori e ka nga cimu seksualisht, edhe veç që nuk është një rahat, është një sa shkoj ke në shkollë, për i ke po një nga ciklet me shku në shkollë para vendohë, edhe është detyru me ndru shkollën. Pra në këtë rast vajza e ndrën ma për para, e ndrën vajza kret institucionin, e ndrën shkollën, se sa e që me denoncu arsimtarin. Unë e kom një rast që më ka ndodhë mu, se zakonisht këtu që pi të regoj storit jënë të shoqeve që pi ju ndodhë, ama që më ka ndodhë mu. Nuk për përmeni emrin e shkollës, nuk për përmeni kërgjë, veç asë moshën kur ka ndodhë klasën që kom qenë heqë kërgjë, po, po se mundet më bodhidhe, ama kur kom qenë shumë e vogël, do me thonë, tepër e vogël, është fjala. Na ka ardhë një arsimtari ri, edhe tash që kemi vrejt, jemi kun pak vajza në klasë, edhe tash që kemi vrejt na, ka qenë që për shambull, kur del ishim ullën dy vajza në tavolin, edhe tash njona kur del kënë tabel, për shambull, arsimtari vike edhe ullke me ty aty në tavolin. Edhe u kun pak ma ashto që ma i ofërt me ty të ka këqyrë, nuk e ndjeshëm rahat, ta kalë që naj fjallë, të ka qinë tabel, të ka këqyrë një mënyrë te për të qyteqme edhe, veç heç nuk e mini rahat, asë një unë prej neve qikave. Edhe tash, qëka kemi bona, kemi pas një arsimtar e femën që te për i kemi besu edhe ka qenë ashtu te për e drejt, e disiplinume edhe shumë se di, ashtu ta më një figur se duhet me shumë mësu, po, një arsimtar e po, edhe kemi as kujdesaren, me cek nuk e kemi pas, edhe kemi shku të ajo edhe ja kemi të rgjur rasten. Njemi thunë, okej, ka ndodhë qëkjo, qëkjo, qështë të qëto, nga ka pyt, a ju ka ngutë, a ju ka prejk, a ju ka bunë, a isa, ja kemi tërgu krejt, që do më thonë një unë, nga ka prejk, asë kur që do më thonë asë një unës, edhe tash, ajo nga thaneve, okej, mirësh, këto e foljet me mu, nuk e një nevojnë më me folë me kërkën, vazhdojnë jo me mësu, me mësimet e juve, unë e mirëna me këtë qështja. Okej. U kryu që atë mund, ke kemi përmenë këtë punë, se mesin tjetër, arsimtarin e kanë hekë pej shkollës. Po kjo ka ndodhë në shkollë private, jo në publike. Okej, mirë që, se shambull shumë i mirë që ka vepru, dikur ka vepru në shkolla, po. Zone i juj.
Okej, nuk e di çfarë moshë tash keni qenë, po çfarë do lloj vogël, kogja e vogël për vetë ndodh që to sana. Po, në parësy e tu, nga cimim seksuale dhe në ndodhë me 50 vjetë, 60 vjetë është nga cimim seksuale. A e din që se ti derin fakultet, a shukësho je nërë 18 vjetë që je minore. A, po, po. Pra, nuk, edhe në shkollë të mesme, me kun nuk arësy e tu, atë aspak. Nuk arësy e tu, po, po. Por që është aju për shumë, këtu pastaj teknikisht tani mund t'vim pak edhe të politikat e arsimit, me qënë se hajtë vese janë njësën në shkollat, me institucionet e arsimit, po mbetemi aty. Nuk e di se sa bëhet background research për profesorët, se sa du me thënë kulumtohet në të shkuarën e tyre para se të punësojt. Punësojt. Që një person që do ketë komunikim të vazhdueshëm, më shumë kontakt vazhdueshëm me mosha delikate, mosha të reja, mosha të vogla, etjere, etjere, duhet të ketë një farë volumtimi para prak që dojtë për para se të punësohat. Normal, normal, duhet me qenë. Dhe normalisht pasaj... Ta bëthu që nuk bëhet që kjo volumtim ase. Për këtu nuk jam e sigur të bëhet, se tash për aq shko sa një po. Profesori, cili, për cilin ekzistojnë fjallë, që këtu e zdi sa, të vazhdoj dhe të japim mësim, qoftë në universitet, qoftë në gjimnaz, qoftë në nëndvjeqarit, vazhdoj dhe t'japim mësim, tjetë në kontakt me studenta, me nëzënsa. Vetë po akte është shqetsus, shumë. Nuk duket shumë normalë, dhe nuk e di për shumë, a keni marrë vesh për atë profesorin, që au bëmë me matë? Jo, heq, kur që. Asë nuk nga ka interesu, veq e di që do më thonë aj semestrin tjetër nuk ka qenë matë. Sëpse për shumë mund të ndodhe kjo që, okej, hajde, hoqë nga një institucion, e shumë një institucion tjetër. Që au bë pas? E në Angliti që ke studiu, ja, ka pas si probleme një me? Në Angli, të tila probleme, të pak të në gjimnazin, ku kam shenu, nuk është e ka pasur, po ka pasur jo, pak nga ato, shika, ka pasur edhe nga... Ka shte në Angliti që në gjimnaz, në shkollë të masme, dhe më thonë, okej. Edhe, okej, ka pasur edhe nga ato, për shumë që, se ne profesorat i kemi pasur, dhe më thonë, atje, marrëdhënia se si është me profesorat, me arsimtarë, në përgjithësi është pak më ndryshe, sepse edhe diferenca e moshës nuk është shumë e madhe, nuk është e kemi, do të thënë, ne jemi adoleshenta dhe profesori është diku te 60 vjeç, dhe edhe kemi pasur marrëdhënie shumë të afërt, por që, po, ka pasur, për shembull, raste gojdhëna, sa? Edhe, do me thonë, janë marrë masat, e cakuar, a i person, për shembull, është hequr, edhe është hequr edhe licenca për dëmsim. Prandaj e përmenda në fillim, domethënë, e përmenda para pak minutash që duhet bërë një kërkim, një hulumtim para prak përpara se ta punosh një person caktuar, sidomos në një kusht të tillë. Paktën në Angli kjo është kështu si requirement, po, që duhet bërë më patjetër, edhe në mënyrë që të evitojmë të gjë. Po besoj që edhe Kosova e kanë, po besoj që vetë kanë kalu si fakt që më hulumtuani arë jetën për vojën e profesorit. Suri që fa njere është, mani një afqyrë denocimin policia, këto përpesoj që është e djetëshme që duhet me obo gjithëqyrë. Na përfunim ishë për ngacmimet seksuale në shkolla, po së është që veç në shkolla ndodhë ngacmimet seksuale. Da, mandej, po, dhe në punë. Institucione edhe në punë, po që kështë të thonë, mani mund është që abëdion në hymje, në këshinë, këto raste jenë shumë shumë shpesh, taj lokal shkaj. Vjen po, tipi... Po për shamullë edhe në punë, fakt, ngacmimet seksuale janë asë shqetsuse sa që janë në shkolla. Të vazhdohet se kjo është diçka, do të thotë nuk është që hajde u bë sot, hajde u ndërgjestum, okay, në rregull, vazhdoj me jetën. Normal. Kjo është diçka që është sistematike. Vazhdon hap pas hapi me u eduku, qoftë viktima, apo qoftë edhe në basë ndonjë person që thotë hajde sa punë e madhe, po e bëj unë këtë gjë. Se edhe ai mbase bën nga idiotësia, jo për ta justifikuar, po. Po, da, po, ka plot, për shembull, që ndodhin këto gjëra me eduku, qoftë person, domethënë me eduku të gjitha falet që janë të përfshira në sistem. Normal, normal. Po çu tashon me eduku edhe normal që mësusin me eduku, po edhe me ditë është mirë që edhe fëmija, studenta në zonësat me ditë që jënë tu, me jime qenë të vedishëm që jënë tu nga të mu seksualisht, edhe vesh me pas ashtë vedia në pjotë për gjithë qka që përdojë. Jemi bashkë këtu.